Ka një val sulmesh paradhënie ndaj Albin Kurtit prej qarqeve mediatike pranë Edi Ramës, edhe pse të ashpra natyrisht edhe paraqyquese këto sulme ekstreme kanë edhe një sens tashmë. Njeriu për të sulmuar në Kosovë është pikërisht ai që po vjen natyrshëm në pushtet në zgjedhjet e 14 shkurtit. Tendencë kjo e vërtetuar edhe nga sondazhet apo edhe zgjedhjet test të Podujevës së mbi të gjitha nga fryma e përgjithshme e krijuar. Çdo lëvizje e kreut të vetvendosjes, fjalë, takim publik apo edhe shkrimi i tij do të jetë pjesë e një vale sulmesh. Kjo është edhe taktika e mjaft qarqeve për të tërhequr vëmendjen paradhënie të kryeministrit të ri se kush janë ato zëra mediatik që ngren pesh. Taktike njohur Kjo e që quhet karrem gjobvënie. Gjithsesi logjika e që Albin Kurti tashmë të jetë politikani i cili do të vëzhgohet, monitorohet e natyrisht kritikohet është gjëja më normale në botë. Dialektika e zhvillimeve politike edhe nga gafat e rënda të paraardhësve të Albinit e kanë bërë kreun e vetvendosjes si njeriu më me shumë pushtet në vend. Nëse konfirmohet tendenca e sondazheve, Albini do të shënojë një revolucion politik, duke u bërë edhe më i votuar se Ibrahim Rugova. Kjo falë edhe logjikës së një aleance politike mjaft e rëndësishme me grupin politik me bazë rugoviste të Vjosa Osmanit. E natyrisht që kritikat për Albinin do të duhet të nisin që tani pa e marr pushtetin në që ta nxisin e ta ndalojnë sa më shumë që të bëj gabime. Në zgjedhjen e njerëzve hapat që do të ndërmarrë diskursin politik etj., edhe pse duket paksa egzagjeruar, është më mirë që të ecet në këtë rrugë nga opinioni publik, pra që të mos përkëdhelet pasi me gjas Albin Kurti do të marr shumë pushtet i vetëm. Një model edhe ky krejt i ndryshëm me atë paraardhës ku edhe pse kishin pushtet e kompetenca me ok, Hashim Thaçi e Isa Mustafa u pëlqente ti ledhatonin shërbëtorët e tyre politik, duke krijuar legjenda urbane ku i paraqisnin si vizionar, negociator të ashpër me Vučićin, kursimtar asket, njerëz popullore, dokra të tilla. Në këtë prizëm kritikat paradhënie janë efekti i dytë i revolucionit në politikën shqiptare që sjell kjo gjeneratë re. Një logjik ku nuk ka udhëheqës të mitizuar, por që kritikohen dhe përkrahen nga pjesë të ndryshme të opinionit publik. Megjithatë mund të thuhet fare thjesht se sulmet e këtyre ditëve nga Tirana në adresë të Albinit janë thelb pa boshte absurde. Dikush e sulmon se ka hequr bashkimin kombëtar si kaos të vetvendosjes, ndërkohë që dikush tjetër bën fallxhorin e thotë që qeveria e Albinit do të zgjas pak. Kushdo që kupton fare pak politik, por edhe sikur të mos kuptojë, arrin të marr vesh se një kaos politike nuk është automatikisht një agent qeverisje. Vetvendosja e ka bashkimin kombëtar si kauz politike në themelin e programit të saj, që e materializon me flamurin kuqezi që është edhe logoja e këtij grupimi. Të kauz edhe sikur do të dojë ta heqë Albin Kurtin nuk e bën dot, nga se vetvendosja është ngjizur me bashkimin, s'mund të jetë e tillë pa të. Vetvendosja e bashkimit kombëtar është një logo tashmë dhe logot mbeten të tilla gjithmonë një herë kur ngulitan. E kjo nuk është se është vetëm shpikje shqiptare. Kemi partitë e Kroacisë, Slovenisë apo edhe të tjera në rajon që kanë në programe të tyre bashkimin kombëtar. E ka pasur CDU-ja e Adenaurit, që kur Gjermania u nda si pikë kulmore e programit politik bashkimin e vendit. Adenauri vdiq, erdhën disa pasardhës të tij, por bashkimi ndodhi pas afro 40 vjetësh kur në qeveri ishte Helmut Kohl. Çështja e qenies së bashkimit kombëtar në programin e qeverisë së Konrad Adenaurit në vitin 1949, natyrisht se nuk ishte në agjendën e qeverisë. Gjermanët në radhë të parë kishin nevojë për buke të ndërtonin vendin e shkatruar. Madje vetë Adenauer qëndronte në radhë në mensat publike dhe kundimcit i kërkonin firma në shkresa, ai ia kthente jam i uritur. Uria iku, Gjermania u rindërtua, u fuqizua, u rikthye në një potencë europiane, çka dhe më pas u krijuan kushtet e bashkimit. Edhe me shqiptarët ky proces ka dialektikën e vet, por bazë është që dikush nga klasa politike ta ketë si themel të programit politik. Madje është shumë pozitiv që ky proces nuk nis nga Tirana, por nga Prishtina, si pjesa që ju hoq padrejtisht trupit të kombit nga konferenca e ambasadorëve e 2013-s. Ndoshta madje edhe sipas gjasave nuk ka për të qenë Albin Kurti që mund ta realizojë bashkimin kombëtar, por normalisht do të takojë një fazë më të zhvilluar dhe realiteteve krejtë reja globale. E rëndësishme është qenia dhe konsekuenca e një kauze politike. Pikërisht këtë politika shqiptare nuk e ka pasur. Endaj vetvendosja pritet të çmohet masivisht në zgjedhje, jo se ka supermena e njerëz me 8 doktoraturat marra nga kioska e arsimit të lartë që kanë prodhuar fajdexhinë e pushtetit. Sa për atë që thonë që Albini nuk do të zgjas, duket më shumë një sens freudian nga që mendojnë të kundërtën. Por kjo pak rëndësi ka, secili mban përgjegjësitë vetë. Fakti është që Albini ka nisë me u qëllu me gur. E kjo është real politika që do të konfiguroj totalisht skenën shqiptare, ndaj dhe janë me nerva ata që nxisin këto sulme, por proceset nuk i kthejnë dot mbrapsht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.